Edhe pse kanë kaluar 10 muaj nga përmbytja që shkaktoi lumi erze në Shijak, banorët ankohen se akoma nuk janë dëmshpërblyer. Absolutisht minona, si gjo, vetëm orit që qërë më karonë e bojë, mua i kësëm kanë dhamë, mua mi ka marë ujti gjithë se ishte vitiri, kisha shpinë funizu me plotë. E në më gëdalë gjithë gjonët jashtë përdorim, plus shpije, plus puna djale. Na thënë që do në japin të shimë shtatorë, në tetorë nuk e dimë, po vjenë në ndorë, s'na kanë dhoj gjo, rrimi shprejse për dëmë shpëblimet ne, po për këte lumë në rëzinë, se gjithë do bëhatë, nuk dimë gjo. Jemi i kërshënu, si më ka mytë 5 herë për i vitë, më ka mytë shteti, nuk më ka mytë natyra, kënë diviju ujnë edhe nejtë. Por banorët janë të shqetësuar edhe për legalizimin, i cili nuk mund bëhet për rreth 500 banesa, pasi ato janë ndërtuar në zonat e rrezikshme. Si mas lave që ne gjojmë ne, e fëmija erdhi për shkollë të thonën e do në shemi shpi neve, se të ti bjemi i shpërngul marë, gjitha ta ku do në qoj neve? Unë e kom dërtu me lek borç, me kredi shteti, dhe e më fytë. Pa më lek tu, e loj kogën këtu dhe nuk loj njërimin për shvenin. Që më duhet më unë këtu të rije, është e imja, më roj loja. Dash ma boj, dash ma sma boj. Këte e kom blej me paret e babës tem. Kryetari i bashkisë Shijakut Ardian Kokomani thotë se bashkia ka hartuar një projekt për pastrimin dhe thellimin e shtratit të lumit Erzen, gjë që do të zgjidhë problemet e përmbytjes. Lind nevojë emergjente e pastrimit të këtij shtrati të lumit Erzen, por njëkohësisht paralel me këtë ne si bashki është një projekt i cili do të pastrojë gjithë shtratin e lumit në dy anët e hyrjes, e cili do konsistojë në pastrimin e shtratit të lumit në vendosjen një arginature në njërin krah ku edhe duhet pengojmë daljen e lumit Erzen nga shtrati, po njëkohësisht në përmjet ti projekti ne do të arrim edhe të kthejmë të zonë në zonë rekreacioni. Shumë prej shtëpive të përmbytura në datat 5 dhe 6 janar të këtij viti janë braktisur nga familjet pasi janë bërë të pabanueshme.